Tenderat e rrugëve dhe koncesionet e prokuruara nga institucionet vijojnë të marrin miliarda lekë nga buxheti i shtetit. Këtë herë është Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë e drejtuar nga Belinda Balluku që ka miratuar një kontrat shtesë mbi koncesionin e bypassit Orikum Dukat. Sipas dokumentave të publikuara në Agjencinë e Prokurimeve Publike, fondi limit për këto procedura arrin në 193.4 milion lekë. Fillimisht rezulton se kanë shfaqur interes 6 kompani, 4 prej cilave janë përjashtuar nga gara në argumentin se nuk plotësonin kërkesat e tenderit. Në këtë mënyrë është kërkuar nga institucioni Balluku dorëzimi ofertave vetëm nga 2 subjektet e mbetura në garë, por edhe pse i ka shpëtuar skualifikimit në fillim të garës, shoqëria Instituti i Konsulencës në Ndërtim është refuzuar në fazën përfundimtare. Sipas vlerësimit të komisionit, kjo shoqëri nuk plotësonte kushtet formale të tenderit dhe as nuk është hapur zarfi për të parë se sa ka qenë oferta e paraqitur. Kështu Bashkimi Operatorëve Geoconsultant KSHPK dhe Geostat Group ka ngelur i vetmi kualifikuar dhe automatikisht fituesi me vlerën e ofertuar prej 192.4 milion lek. Procedurat e ndjekura në tender janë ngritur si një problem serioz në raportin e kontrollit të lartë të shtetit për shkak të vlerësimit të pabarabartë operatorëve që marrin pjesë. Kujtojmë se rruga Orikum Dukat është dhënë me koncesion në vitin 2018 dhe fituese u shpall kompania Gjikuria me ofertën prej 50.5 milion euro.